Vetëm 24 orë pas marrjes së detyrës, kryeprokurori i ri Olcian Çela zbriti në terren. Ai zbarkoi mëngjesin e së shtunës në prokurorinë e Durrësit, e cila po kryen hetimet për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Teksa garantoi mbështetje maksimale prokurorëve, shefi i ri institucionit të akuzës garantoi hetimet të thelluara dhe ndëshkim, për cilin do që ka shkelur ligjin. Individ të papërgjeshëm, duke kryer veprime të caktuara me koshencë të plot, kanë shkelur ligjin dhe pasoja ardhur është vdekja e shumë personave. Në këtë kuadër, besoj se dhe reagimi i prokurorisë, zbatimi i ligjit, do të jetë korrekt, do të jetë i prerë dhe në fund do të kemi rezultate të qarta. Ai theksoi se gjatë hetimit kanë dalë në pa probleme me legjislacionin dhe la të hapur mundësinë që në të ardhmen të propozohen ndryshime ligjore për të mundësuar hetime efektive dhe penalizim për abuzuesit. Nga hetimi po dalin dhe problemet caktuara me legjislacionin fuqi, me rregullimet që janë apo dhe me mangësitë që legjislacioni ka. Në këto kushte besoj se hetimi në fund do të shërbejë edhe për të propozuar ndryshime të rëndësishme në ligj, në mënyrë që ngjarje të tilla mos të përsëriten më, duke rritur kështu sigurinë e qytetarëve. Pyetjes nëse hetimet do të shoqërohen me arrestime, Çela jo përgjigj se respekton pavarësinë e prokurorëve, por tha se inkurajon ata të sigurojnë prova dhe të çojnë para drejtësisë përgjegjësit. Përgjegjësia do të shkojë atje ku është, qoftë ndërtuesi, qoftë zyrtar, kudo që prokurorët do verifikojnë, do mbledhin prova se ka element të përgjegjësisë penale, nuk do ketë hezitim për asnjë rast. Ndërkohë, drejtuesja e prokurorisë së Durrësit Anita Jella deklaroi se kërkon ekspert ndërtimi për të kryer veprimet hetimore në godina që po shemben për shkak të dëmtimeve nga tërmeti. Është kërkuar prokurorit të përgjithshëm mbështetja dhe nëpërmjet tij edhe KLP-s për të ndihmuar lidhur me ekspertët në fushën e ndërtimit për t'i patur të pranishëm në kryerjen e veprimeve hetimore të kyçurjes së vendit të ngjarjes për sa i përket godinave që po shomben në vazhdim. Jella tha se hetimet po ecin me ritme të shpejta dhe nuk do të mungojnë rezultatet konkrete.